Qeveria ka nisur zyrtarisht procedurat për privatizimin e kompanisë shtetërore të sigurimeve Insig. Ministria e Zhvillimit Ekonomik miratoi në Komisionin e Ekonomisë formulën e privatizimit të 100% aksioneve të kësaj kompanie, të cilat sot administrohen nga shteti. Ka qenë gjithmonë në strategjinë e kompanisë privatizimi, tani mendojmë që të nisim një proces të ri me procedura normale, të cilat kaloi në një vlerësim të kompanisë dhe pastaj nga drejtoria e administrimit të shitjes pronës apo nga drejtoria tashmë e drejtimit të pronës ministri i financave nxirren aksionet në ankant. Kryetari i Komisionit të Ekonomisë Erion Braçe nuk haroi të kujtonte autoriteteve që të marrin masa penale për ish-drejtuesit e kësaj kompanie, të cilët kanë vjedhur para dhe kanë abuzuar me detyrën. Nuk duhet shërbej si amnisti për gjithë ata që një ndërmarrje publike apo një kompani publike si Insig SHA e kanë përdorur thjesht dhe vetëm për t'u pasuruar. Dhe këtu nuk kanë parasysh vetëm drejtuesit ekzekutiv të kësaj kompanie, po kanë parasysh dhe anëtarët e Këshillit Mbikëqyrës së kësaj kompanie. Një pjesë e madhe të cilëve ose kanë qenë familjar, ose kanë qenë drejt për drejt, ose janë sot që flasin udhëheqës politik të forcave të ndryshme politike. Ende dhe sot nuk ka një vlerësim financiar për kompaninë Insig, por vlera e saj krahasuar me 4 vite më parë ka rënë ndjeshëm për shkak të detyrimeve dhe borxheve që kjo kompani ka ndaj të tretëve dhe palëve, të cilat edhe pse kanë fituar çështjen në gjykatë, ende nuk u janë paguar dëmet. Aktualisht Insig kap vetëm 3% të tregut në Shqipëri.